Një ndër çuditërat e zgjedhjeve të pjesëshme lokale të 6 marsit është kandidati i Partisë Socialiste Rahim Spahiu për kryetar bashkie në Dibër. Jo se nuk përzgjodh nga strukturat e partisë në bazë, as pse është banor i Tiranës prej më se 25 vitesh. Nuk është çudi as fakti që propozimi dhe katapultimi i kandidat Rahimit nga Tirana në Dibër u bën nga miku i tij Ulsi Manja, ndërsa miratimi u bën nga Edi Rama, duke hedhur në kosh të 6 kandidaturat që propozoi dega e Partisë Socialiste në Dibër. Por çudia qëndron në faktin që ky kandidat i Partisë Socialiste po braktis punën e rehatshme dhe luksoze me pagë të lartë e benefite të shumta si drejtor në Bankën Kombëtare Tregtare dhe vilat e bizneset që ka në Tiranë ku jeton për një vit mandat si kryetar bashkie në Dibër. Mirë po, këtë sakrificë të maskuar pas parimit komunist, interesi i përgjithshëm mbi interesin personal, kandidati Dibran prej Tirane, Rahim Spahiu, thot se po e bën për të zgjidhur hallet e popullit të kësaj zone. Banorët e territorit të bashkisë Dibër në qytete zona mund ta besojnë, gjersa Rahimi ka lënë pagën 2500 euro dhe afër 800 euro shpërblime në muaj si drejtor në BKT, e po shkon 200 km larg Tiranës me pagë 700 euro në muaj. Këtë gjë e tha dhe ministrja Belinda Balluku gjatë prezantimit të kandidatit, paçka se nuk është deputete e Dibrës dhe as përfaqësuese politike e PS-s në këtë zonë, por me urdhër të Ramës ka shkuar për të angazhuar në fushat 36 drejtor të energji infrastrukturës dhe 250 biznesmen kromi që ka qarku, dhe administratat e tre bashkive Mat, Klos e Bulqiz janë përfshirë në fushatën për votat e 6 marsit, kryetarët e të cilave kanë caktuar numër votash nga çdo nën punës, punonjës krahu dhe biznesmen lokal që ka të afërm në bashkinë e Dibrës. Fakt, në 6 vitet e fundit, bashkia e Dibrës ka ndëruar 4 kryetar, 3 nga të cilët janë katapultuar nga Tirana në pazare me deputetët dhe të fortët e zonës, miratuar nga Sultani Edi Rama, si që katapultua dhe kandidati i 6 marsit Rahim Spahiu, i harruar si fytyr prej Dibranve. Veç se asnjë prej tyre nuk ka zgjidhur problemet e banorve, por se cili ka bërë pazaret e veta me punësime, tendera, licenca e toka për të fortët dhe miqt, kanë firmosur pazaret që ka urdhëruar Rama e deputetët për resorte e pyje dhe janë rikthyer në Tiranë me nga një vile disa makina më tepër. Nëse Rahim Spahiut do t'i asigurojnë votat për kryetar me metodat e dosjes 184, trafikanti Ymer Lala ka marrë garanci të plot nga Babloku për të bërë zëvendës kryetare bashkie vajzën e tij ish deputete e PD-s Reme Lala dhe për të sekserizuar tenderet, tokat, trojet, pyjet dhe licencat. Prandaj nuk është çudi as heshtja e radhës e drejtuesve dhe antarëve të degës së Partisë Socialiste Dibër, pas presionit të kapobandës Ymer Lala, i cili si pas dosjes 184, është de facto njeriu që emëron drejtorët, deputetët dhe kryebashkiakët e Dibrës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit,